Ndonë se këtë vetë turniri Musa Mosal kishte ekipe më pak, por emocionet dhe spektakli ishin gati në çdo sfidë. Stadiumi si dikur me një publik të zjartë e asgjë shkallët nuk mjaftonin për të përcjellur këtë ndeshje. Sekretari i UKF-s Nderi Majvazi ka theksuar se këtë edicion në turnirin Musa Mosal kanë qenë pjesë marrëse ekipet niveli të lartë, duke shmangur kështu ekipet modeste që shpesh janë të mërzitshme edhe për publikun. E konsiderojmë si një turnir mjaft i mirë, madhështor, me ekipe nga vendet të ndryshme të Maqedonisë, nga lojtarë nga Kosova të huazuar nga ekipet e tona. Deri tani nuk kemi pasur ndonjë problem serioz. Turniri ka shkuar në mënyrë të rregullt, probleme s'ka pas. Unë besoj se do të mbaroj deri në finale dhe suksese të gjitha ekipeve. Ndërkaq këtë vikend janë zhvilluar edhe ndeshjet gjysmëfinale ku Standard Nexha është mposhtur nga Rainca me rezultatin 0-5. Ndeshja e dytë dhe ajo më spektakolare ishte në mes ekipit Ismet Jashari Orizare dhe Raovicës. Kjo ndeshje nisi mirë për ekipin nga Raovica, por që Orizarja arriti që në fund të barazoj rezultatin në 3-3. Finalisti i këtij takimi u vendos nga penaltit, ku biletën për mëtuqje siguruan Orizarja, të cilë fituan 4-3 në gjuajtje nga pika e bardhë. Për ekipin e Raovicës në këtë turnir kanë marrë pjesë disa lojtarë nga Kosova, të cilët e kanë vlerësuar lart turnirin Musa Mosal. Gjithashtu këtë vit pjesëmarrëse kanë gjenë edhe ekipe nga Maqedonia. Jemi nderuar që jemi ftuar domthonë këtë turnir, meqense se ky turnir bëhet për Musa Mosalin që nga viti 92. Ne erdhëm këtu tash dal gadal çdo lojë, domthonë po shohim që është më e vështirë, edhe këtu po shohim që po bëhet lojë shumë e mirë. Po e duhet t'i falenderoj sponsorin që na ka thirrë këtu për më ardhmë lojë në turnir. T'i falenderoj edhe bashkëtorët e mi që kanë ardhur nga Kosova. Është një turnir mjaft mirë organizuar. Zhvillohet një futboll kozaj mirë, meqense edhe është parket edhe pak temperaturat janë të larta, megjithëse lojtarët mundohen të dhonë kontribut në lojë. Është një privilegj të merresh pjesë në këtë turnir, pasi edhe që dy vite më herët isha finalist i këtij turniri. Është një turnir madhështor me një publik të mrekullueshëm. Mor pjesë në për turnire të ndryshme, por si ky ende hala s'kam arritur ta fitoj zemrat e publikut dhe është një turnir shumë i bukur. Lojtarët kosovar, por ata nga Kumanova, kanë arritur që të fitojnë edhe zemrat e publikut, të cilët gjatë gjithë ndeshjes janë duart trokitur. Domthonë me fillimin e ftesës, domthonë kemi pasur se këtu na kanë respektuar shumë, edhe këtu nuk ka domthonë sa shumë ta me vreun, nuk ka tifoz të futbollit, por ka futboll dashës. Domthonë që e respektojnë çdo lojtar dhe respektojnë çdo ekip që luan lojtë mirë. Si pendini veten pas përkrahjes publikut, pavarësisht dallimeve në ekip që po jepet futbollistëve, qoftë juve nga Kosova apo nga Maqedonia? Domthonë ne ndihem shumë të respektuar, domthonë jo vetëm prej Kferovicës, por prej gjitha ekipeve këtu, edhe po ndohem shumë mirë domthonë me lojën. Do të merrni pjesë në turnire tjera? Gjithsesi, besoj. Faleminderit. Futbolli gjithmonë për shef ka qenë i mirë, i kulturuar. Sporti gjithmonë bashkon. Si e keni më pritur faktin kur ju kanë ftuar për të marrë pjesë në turnirin këtu në Preshev? Po për neve Preshevë, si Preshevë është një vend që na gjithmonë dëshirojmë me qenë këtu, e sidomos kur bëhet fjalë për futboll, që kemi edhe pasion. Por ky edicion ishte i veçantë për dallim nga gjitha aktivitetet sportive që ka organizuar ndonjëherë Preshevë, pasi nuk u regjistrua asnjë incident mes lojtarëve e publikut, por as nuk kishte lëndime. Edhe kjo është bërë pasi organizata për kulturë fizike ka angazhuar gjyqtarë me licencë, të cilët nuk kanë toleruar as gabimin më të vogël, duke shuar kështu dilemat e ekipeve dhe publikut. Finalja e madhe e turnirit Musa Mosal në mes Ismet Jasharit, Orizare dhe Raincës do të zhvillohet të mërkurën nga ora 18:40 minuta, ndërsa prej orës 18 për vend të tretë do të ndeshen Raovica dhe Standard Nexha.